Deklarata të mëna një dite ose një ure, onë gjanje me t'i dhonë dy deklarata diametralisht kundërta. Dhe në fokus politike sërbe gjithmonë ka qenë e tilë. Politika sërbe është mas pari dram e mas ne edhe tragedi. Sepse e kanë shti, do më anë, këjtë popujt, popujt jo sërbë në Jugoslavi, kanë shti në gjak dhe në gungë. Kjo dije, do më anë. Edhe mbulohet me një propagandë naciste. Shkut e shqip, propaganda Milosevic ka qenë fashizm klasik, nuk ka qenë hajde veç dhun e zhveshun, po ka qenë një loj një doktrin fashiste. Dhe në këtë situatë, une nuk të njëmë ekspert me i lezu gjungën e trupit e ty në saneve, po shijet që, sepse është logike, në qka ndodhë nëse Vučić nuk i planon zbatimin e këtë në dy marveshjeve? A qka ndodhë? Qeveria Kosovë detyruohet e obligon ligji edhe kushtetuta me përdorë dhunën legjitime. Në mund se gjdo shtetë e ka dhunën... E ka aparatin. Aparatin legjitim të shtetit. Dhe nuk mund është ti me i dhona fat një mujt dit, a i prap me do është me uqorët dit, edhe ti me najtë në Prishtin e me këshyrë sejrit. Ma nuk kemi këthim prapa. Dhe shto du me i thonë hapën. Qeveria Kurtit e ka dhona fatin një mujt dit, i kanë bleku Amerikan përkatsisht ambasadori Hovenje, kjo është dijet sakt, dhe ta shqka. Prandaj Vučići, nëse nuk është shmend, e unë e mënoj që nuk është shmend me gjithë dramat që i ban, e i ka me panu e zbatimin e këtë një dy marveshje, po nuk onë e arritu në modhe, po veç është në një shtendërësje që i vynë Balkanit, i vynë qytetarit Kosovës, shtendërësja. Edhe se ne shpesh plasëm për luftën pak me letësit pa durushme, për duhet me përdojrë shpesher njerëzit kanë halata umat luftës, njerëzit halosi kanë gjithë njerëzit e vetë të masakru. Pandaj, une kusë kisha dosh me përdojrë fjallin luftë, por mund ndodhin tensione, mund ndodhin mon incidente, mund ndodhin të cilat cilën me gjithat këtë në suazat vendosje së randit të ligjit. Nuk ka luftë me disë Serbis dhe Kosovës, harënë se sund këtë, sepse NATO është këtu me mandatëqarë për garantimin e poqës. Stoltenbergu e tha, u a bëri me dje që dy liderve, edhe Kryeministrit Kurti dhe Presidentit Vučić, sot Borrelli e tha që dy palët meren me një varforme mbahën përgjese, por sa është kjo dit, sa është epilogu i kësaj dit e një garantë që nuk do të ketë tensione në pjesën veriore. Qolaku? Nuk besaj që do të ketë tensione, e tha që këtë mos, qeveria Kosovës nuk do të mund të bëndë pa mbështetjen e SBA-ve. Tash nëse shohim edhe raportimet, janë shtu forcat Amerikane të NATO-s në veri.